po gjem, ju kërkojmë ndjesë për ndërprerjet e kësaj linjes për shkak të disa problemeve teknike, ndërkësh ne po vazhdojmë që të marrim edhe mendimin e qytetarit i cili vetësisht e duke na u përgjigjur pyetjes së mëshëndetshme. Përshëndetje. Mirëmbrëma juve dhe gjithë atyre që na ndjekën në kanalin ju. Për fshatin ton oponuk goxha. Për t'ja fillu për fillimit edhe si u punu në fshatonin për të fillu në për urës që u maru këto, u pa një uri e dobet se në obo urë shumë i mirë, u lidhu naza në altët, jo kanë se 6 km si fshat, i kanë djant, jo kanë rruga e pashtrume, derimi sa nuk u kanë kryetari i tani shumë, ka pas asë zhavër nuk u kanë do vena e shtrume, rruga ka pas qashtë qëllë që i këfuri me të këtë. Edhe me ordin e tina e kanë shtru rrugt, e kë janë rrugt këgjët mire, ka bëhë noza, o bëhë ura ati nalë që nuk u kanë e urë kur ati nalë. U bëhë pastrimi i lumit, dhe më thonë, edhe plus u nëresh me gure se në u regullu mirë. Edhe ne i kanë pru kontinjerat, me gjithë se aja është shumë pastërti e madhe, se gjushin e për lumen, gjushin burlogun, senat, mbiturinat, e kam pru kontinjerat, edhe nuk ka gati shpi që nuk ka kontinjer, edhe u pastru si fshat. Ka shumë për të folë për kryetarin, e tani shumë se ka punu. Shka i mungon fshatit juve? Pëllaj, shka i mungon fshatit, shumicin e senëve i ka. Edhe gati që për do sene, është ka përfundime që dësenë dhe nuk dhe njëre shka kërkona, vëtë qysh, që shumica jënë. Po konkretisht, për shemëll, për në tardhmen e me këshmi pas qef me ditë e pikratore, qka ka hale për Slovi, për shemëll, me gjithë se ju mba qerdhe, o ba shkolla re, o ka shumë sene rrugë t'jen lidhë, ketë me ketë fshatrat në ka lidhë, që rrugë t'ishin seni kryesor, vëtë që unë si, dhe me thonë, si banu si këti fshatit, që më bjenë me shku në për fshatrat tjera, se në rrugë të ishin shumë bukur kërë të ishe që e në të lidhë në me zvetja, dhe fshatrat. Ashtë për shemëllë fshatrin me fshatrin nga dimi, për shemëllë ko 17 km Mosil, rrëth-rrëth ka po në gjithë, e shkën tash për 3 km, është, dhe me thonë, gjatësia që tash që ka për momentin, me tjetër fshatrin në klap kënjena, është për shemëllë 15 km ka në, ne ka bo me, edhe kënjena i ka 2 km gjithë 3 mas shumë tja, ne ka shkurtu për shemëllë rrugë cene edhe, çdo sen e ka bo për të mirë qytetarit sene. Edhe Slovia është e madhe dhe ka sene për më bo sene, po besoj që kryetarit me të ardhmen ka me punu hanez. Edhe do të punuat dhe do të kërkojmë hanez sene. Jam, deri me tani si qytetari këti fshatit, jam i kënaqur. Edhe është shembull për në Kosovë si kryetari komunës Lipjanit, është shembull. Edhe jem krenar që kemi këtë kryetar. Faleminderit. Këtu afër e kam edhe një mirëgjimtar, cilin dua ta pyes se si po ndryshon fshati juaj nga viti në vit, me qenë se ju jetoni jashtë dhe keni mundësi që t'jeni këtu më pak se sa banorët e tjerë. Po faleminderit që unë mbi dy që i fshatit Slovenjë. Ndryshimet janë shumë të mëdha. Po flas shumë nga si fshatari këtij fshati. Domthonë pres të mon për i kryetore që shka në tutje, në tarmën, dhe mon shka ka mërboj investime, dhe mon si fshat. Kjo është pytja i tim? Po, që kjo është pytja e? Që është një ma primare që të bëhet do një projekt në fshatin e ju, i cilë është më rëndësishme që të fillohet sa më shpejt? Po, sa më shpejt, dhe mon, që të them, kjo dhe mon pala full si jam e fulli ma herët, dhe mon qerëja, shkullat dhjet, mo e në kanë dy shkullat, dhe mon në bojë reja tash, dhe mon pres dhe mon me pos në shëndetësi, dhe mon ma aktiv dhëtë me kanë të kryetari, me pos ma shumë kontrola, që me kanë dhe mon mjekë në nënstëp, orar dhe me kanë pëllot, edhe tjera të ju përdi shka, të më vishë në tarmën shka ka prioritet ma do më thonë, se dhe pritë do më bëhe ka full edhe një park të fshatit të pishat e tjenë dikon 1 km për këtuit, shka në tarmën do më. Faleminderit. Gjemi, kemi dhe një qytetar tjetër në pjesën tjetër që për shkak të masave janë ndonë nga tavolinë, ku dëshiron që ta pyes kryetarin. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Cila është pyetja juaj që kishi pas dëshirë mja drejtu kryetarit me qenë se e kemi në studio? Faleminderit, përshëndes juve, përshëndes kryetarin, e faleminderit për punët e mira që ka bërë fshatin tërë.
edhe një pyrin që kësha desh me ditë për kryetarit për projekte të ashme më ndalë të nërshme, shako plan për në përnë. Për juve, qëka është me prioritet si qëtëtari? Jam punu me ndëndërime, në vinë parqe, dhe pse është punuar në mjatë këtë drejten, po është fshati madhë, dhe atë pozita geografike këti fshatit kryon mundësit për turizm, kemë këtë pjesën lindore që mund të shvilluat turizmi, këto jam. Faleminderit.